Ky personi që do vit tani në skenë, bën humor, ça them, unë është më i mirë nga gjithë humoristët. A mos më thuaj që do vi Edi Rama. Nuk e di unë, ti e the, thash që unë ti e the. Edi Rama në skenë. Po vjen ke ti e the. O i li piram prej qëllit e mi, e t'keno na jo themi, po ku je o Silvestre Stallone? Po ku je o Sheryl Stone, ku je? O Guardiola politikës shqiptare? O ti, Dani Alves, ka marrë dhe për punë, s'ka marrë për qefë. Po lej me punë, po dili qikë shu vërdal kapi djeli, se e zbarë fare, mos ri gjithë ditën atjem tërtërtër. Qa thumi, po me atë tërtërtërin, po ja thybë brinjët Berishës. I ka hybë frika dherim palcë, ka fillu të shkull flokët, ka fillu të kafshu dhomët, kom për të arzu nga pushteti me Twitter. E do të keqen nona, të themi gjë? He. Sala se ru isë pra tërtërin që shkruti. Po thuj nonë në state për qakë e artike nona jote. Ka marrë të këty se bashkë me ty duat të rëzoj Sali Berishën nga pushteti. Valla e kishim rëzu, po i konë dhonë lafin diu do shkoj sa klomë shpi. S'ni moj do dhe asë kam që të boj. Po mirë, mirë, me që, po i si sto, si e ke menu ti, si ke menu me rëzu këtë salëtat. Tani, bashkë me ty... Unë kam artuar një projekt i cili është më i mirë në këto 20 vite, i mirë menduar, një projekt në barë komtar dhe ndër komtar, do erëzoj me magji. Që qa qurë në më falë ti e di Roma për Harry Potter? Se më nëni? Ndjekej, nuk një mojdo, që është këmë, pa nuk një mojdo? Të me... Pa jo? Mi, le, se ma këpute shpirti, najtë se do të një mojnë nona, ka arke specialistja. Ta shi, si fillim, ma sva shu, du një kanatire të Sali Berishës. Si u ta dhja që do ma kërkoje. Ha? Kanatjere e Sali Berishës, pra? Qyqa, me qenë kjo kanatjere, unë i bi me qenë Rita Ora. Me veshti të funo? Kanatjere? Po, mirë, mirë. E mora vesh. Po, si amore, o, si amore, si. I shkova i notë poshtë balkonit. E në e pashi kishte varmë tejl. I të mori datës që po kalon të aty, bo me jahudh skërcet e datësi. Hidh prap skërcet e datësi. Kishte qenë datës demokratë. Në atë moment, një të shkull bishti, meu! I tu kap, këp, këp, pap, këp. Ja ku ke, tu e ke. Mirë, me që e sole ta shi do taknojmë. Po. Do taknojmë nona. Dam, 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 dim, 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 dam, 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 dim, dim, dim. O, Sali, li, li. Te dvjetë pushtetin e more. Ta një ikë në bathore, ore, ore. Dam, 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 dim, dim, dim. Ta shit o ta knosh ti konga na jote që të fryet mirë. Po, që kongë e ti knojëm? I kongë që të gritë shpirtin ty. Unë dashnore nuk të bëhem. Dridhe i qikë zonin. Unë dashnore nuk të bëhem. Vibrata. Le, dridhe sa dush, nuk bësh do të dore janë ti, le, quna. Nese, prap kjo qëtë e fryme, i bi që ja, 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 i ku fry, maroj, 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 maroj. Maroj?
O, oh, mbaroj. Bëra kryeministër. Ike tash. O, oh, sa mirë. O, oh, jo, le, nuk bot, nuk bot. Jo. Pse? Nuk bot magjia. Po pse? Po në 2005 ka qenë Sala këtu i kam bë magji për pushtet përjetshëm.